Profesor, pos mirqenjes psikologjike të cilën po e cekni edhe ju se ndodh me aktivitetin fizik. Unë di se me aktivitete fizike, le themi nga më të ndryshmet, vjen në vetvete edhe një disiplin. Absolutisht. Më thënë, aktiviteti fizik, si mba studimeve të shumë ta, redukton shumë smundje. Duke marë parasysh në ratë parë obezitetin. Si smundje, ose në Amerikë nëse zgaboj është e shpallore si loj epidemie, që kryon problemet ndryshme pasaj shëndesore, si që janë hipertensionet, smundjet e kardiovaskulare, smundjet e diabetit, e kështu me radhë. Dhe aktiviteti fizik i parandalon këto, duke heq peshen e tepër, dhe duke marë ditë për ditë, ose duke fut aktivitetin fizik si rutin tjetesës për diqme. Dhe nëse nalemi shofim në shtetet e bashkuarat Amerikës, apo në gjdo vendet pak më të zhvilluar se sa ne, atje ka një zakonisht jepën nga institutet e ndryshme të shëndetësis, jepën mesaje sensibilizuese për t'i rekomandu njerëzit që sa ma shumë të merë me aktivitetet ndryshme fizike, se benefitet janë shumë të mdhaja në organizmin tonë. Ose të themi parandaluese për të ardhur dhe rritjes mundjet që pasaj nuk di se sa do duhet, se edhe shteti ka kosto financiare në lidhe me problemet që i paraqiten. Dhe normalisht ata bëjnë parandalimin ose mesajet sensibilizuese për ta parandalu situatat tila si çështja obezitetit, se nga obezitetit vin pasaj problemet ndryshme shëndetësore. Aktivitetin fizik i parandalon këto. Sporti, absolutisht po. Plus kryon një mirëqenje për gjithme shëndetësore, duke pas aspekti mental, social, fizik, shëndetësore, kështu me radhë.